Jemi në datën 1 qershor, nisim një muaj të ri dhe shumë prej nesh duan të dinë se çfarë thon yjet për këtë muaj. Sa i mbar do të jetë, çfarë na pret, si do të jenë ndjesitë tona. Për të gjitha këto ju e dini shumë mirë që Meri Gjini, astrologa jonë e dashur, është me ne dhe ja tek e kam këtu në studio. Faleminderit shumë që jemi në Rreze Dielli. Mirëmëngjes, muaj të mbar, muaj të bukur, muaj të gëzuar, muaj që nis me festën e fëmijëve, na nxjerr atë pjesën pak fëminore të gjithëve, kështu që gëzuar festën e fëmijëve, ti kemi të rriten bukur, ti kemi të bukur dhe të shëndetshëm, dhe çdo lehtësi apo çdo zëmërgjerësi ta nxjerrim në sipërfaqe këtë muaj. E nisa me urimin që të rriten bukur dhe zëmërgjerësi, sepse janë të dyja gjëra që duhet i kemi parasysh për te i muaj qershor në fakt, sepse muaj qershor është muaj i parë i verës, kështu që do të zgjatet si ndjesi dhe është detyrim që duhet të shkojë deri në datën 9 shtatorit të 2020-s, kështu që paka shumë do ketë pothuajse të njëjtën ngjyrosje si periudhë, sidomos qershori, korriku, deri rreth datës 9 të gushtit, ku në datën 9 kemi pak disa vendosje, disi pak mund të çuditshme, por gjithsesi ndjesia, detyrimet do të jenë po njësoj. Nisim një verë në fakt me një muaj i eklipse quhet, i cili do të vazhdoj, muaj eklipse do të quhet edhe muaj korrik. Në kuptimin që në datën 5 të qershorit kemi një mini eklips hëne dhe një eklips të plotë të diellit në datën 21 të qershorit të Gaforrja, gjë që do të nxjerrë në plan të parë individin unin, që do të thotë dalim nga këto problematikat e masës, dalim nga këto shqetësimet e grupeve, dalim nga këto diskutimet e viruseve masive apo të çështjeve që na bashkon të gjithëve dhe futemi tek ato të voglat tona, tek problematikat e vogla tona, tek çështjet tona të përditshmes dhe ajo që do të jetë prioritet është pjesa personale ose jeta personale. Venusi do të vazhdojë të jetë e binjakët në lëvizje në të kundërt në fakt, që deri në datën 23 të qershorit do të qëndrojë të binjakët deri në fundin e gushtit, deri në fundin e korrikut, në ditët e para të gushtit do të ndryshoj familje për të kaluar te Gaforrja, ndërkohë që kemi Mërkurin që do të qëndrojë edhe Mërkuri gjithë qershorin te Gaforrja do të vazhdoj, do të kthehet në lëvizjet në të kundërt në datën 19 edhe një herë, meqense njerëzit e ndjekin dhe e din shumë mirë lëvizjen e Mërkurit, edhe pse e egzagerojnë në vështirësitë që mund të nxjerrë, Mërkuri në të kundërt për pjesën e verës do të jetë 19 qershor deri në datën 12 korrik te Gaforrja, gjë që do të kthehet në të drejtë në 12 të korrikut, duke i vendosur në një vijë të drejtë. Pra, universi ose qielli duket sikur do të vazhdojë të jetë aktiv dhe duam apo nuk duam, do të vazhdojë të na marrë interesin apo vëmendjen apo syt. Pra shpesh do ta gjejmë veten duke justifikuar apo ndarë përgjegjësi dhe vështirësi me qiellin. Pra, do të vazhdojnë yjet ta kenë fajin, kështu që... Po pse gjitha Gaforrës shkret do i shkojnë planetët? Jo, nuk thashë që do të ndikojë te Gaforrja, unë thashë që do të jetë... Shkojnë te Gaforrja, eklipsi dielli, po në datën të gjithë shkon një në muaj dielli, kështu që në datën 21 fillon që dielli do të futet te Gaforrja. E nis ditën me periudhën e vet muajin me eklips, por që në fakt nuk është se do të ndikojë te Gaforrja. Do të ndikojë tek ne të tjerët, kështu që Gaforrja është vendi i nisjes, por pa i ndjerë vetë. Dhe kur të vite Gaforrja do të flasë, por realisht që nuk do të ndikojë te Gaforrja. Ka një ndjesi tjetër, ose kujdesi Gaforrës do të dedikohet diku tjetër. Kjo për sa i përket ndjesive, apo përshtypjeve, apo shijes që do të kemi nga lëvizjet planetare. Në thelb çfarë do të thotë kjo? Pra, anët e mira ishin që nuk do të flasim të paktën për pjesën verore, nuk do të flasim për çështjen e kohës, apo atë çfarë ngjyros pothuajse gjithë vitin, që nga 12 janari deri në datën 2 të dhjetorit që ishte virusi. Nuk do të flasim për këtë muaj. Atë për të cilin do të duhet të flasim është për sa i përket lëvizjeve të ekonomisë. Do të ishte mirë para se të kthehet Mërkuri në të kundërt, pra që ta jap shpjegimin, është si do ushtrojmë do flem. Ata që do të organizojnë një agjendë të mirë, do kenë mundësi t'i marrin më të mirën muaj qershor duke shmangur vështirësitë dhe pse jo disa
do të dalin shumë të fituar, sepse gjithmonë firot e dikujt shkojnë si fitim për dikë tjetër. Kështu që ku ka humbje, ka gjithmonë fitimtar. Kështu që të kenë parasysh të rregullojnë agjendën. Në kuptimin që nga momenti që flasim dhe deri në datën 19 duhet të nxjerrim prioritet çështjet e momentit të gjithë secilit. Çështja kryesore e gjithë secilit do të thotë menaxhimi i drejtë dhe i mirë i çështjeve profesionale. Çështja e dytë, po kaq e rëndësishme, që kërkon një menaxhim të mirë, pra jo egzagerim në çfarëdo lloj ndjesie apo gjendje emocionale që të kemi, është çështja e ekonomisë apo e xhepit. Nga momenti që flasim deri në datën 19, periudhën në të cilën, sidomos nga data 9 deri 9 qershor, deri në datën 19, të merren me çështje që përkasin kredis. Pra, kush ka mundësi në një lapsin letër, do të ishte mirë të shënonte datat, sepse ata që shfrytëzojnë momentet e mira, do të qeshin me fjalët që them unë dhe do të thonë që do la shkëlqyer ose me eci shkëlqyer. Dhe unë do jem shumë e lumtur sikur të gjithë të dalin shkëlqyer. Kështu që 9 me 19 pjesën e kredive. Nga momenti që flasim deri në datën 20, çështjet e fizikut individuale, që do të thotë jo problemet e kohës, probleme që kemi të mbartura. Do të duhet t'i vendosim, t'i rimenaxhojmë, sepse ka qenë kjo pauza që duket sikur të gjithë ata që kanë probleme me shëndetin e kanë pasur të vështirë për të pasur një riorganizim apo rimenaxhim të situatës së tyre fizike. Eklipsi diellit te Gaforrja mund të na nxjerrë problematika të cilat vijnë nga mos organizimi i kësaj gjëje ose mos marrja në kontroll të situatës së trupit tonë. Kështu që do të ishte mirë nga sot deri në datën 20. Eklipsi hënës do t'i ndihmonte për të gjetur zgjidhje të shpejta, riorganizime të shpejta. Në datën 5 është një datë shumë e mirë për të gjetur, për të futur shpejt në rutinë, për të bërë kompensimi i kohës. Pra çfarë ngjecjesh kemi bërë në të 3 mujorsh, të bëhet rikuperimi shpejt e shpejt. Një nga çështjet që do të vazhdoj edhe këtë muaj të jetë prioritet dhe të jetë shqetësim, është gjendja emocionale dhe raportet personale. Në kuptimin që Venusi, për sa kohë vazhdon lëvizje në të kundërt, na jep mundësinë për të dhënë ca përgjigje për veten tonë. Jemi në drejtimin e duhur, kemi të qartë çfarë duam, çfarë kërkojmë nga jeta personale, jemi me njerëzit e duhur dhe ajo që do të nxjerrë, do të dalë si konkluzion në fakt, do të na japi dhe siguri dhe qëndrueshmëri dhe vazhdimsi. Kthimi i Mërkurit në të kundërt në datën 19 mund të sjellë shumë pak vonesa në këmbime ekonomike apo keq kuptime, por nuk do të sjellë problematika të mëdha. Kështu që ata që e shohin dhe ndjekin lëvizjen e Mërkurit të jenë të sigurt që problemet që do të sjellë si vjet janë të vogla. Por, duke qenë që ne jemi të ngarkuar, që ne nuk jemi të qetë shumë emocionalisht, duket që edhe një keq kuptimi, një fjale, mund të na çorientoj. Kështu që të merremi me sport, të bëjmë palestër, merremi me yoga, të qetësojmë veten tonë, çdo gjë është e kalueshme, çdo gjë është kalimtare, të kemi mundësi të rikuperojmë gjendjen emocionale me qëllim që t'i marrim verës më të mirën, jo vetëm qershorit, po gjithë verës. Ata që do të kenë mundësira, do të ishte mirë që në këto momente, deri në datën 19, të bëni ndonjë ditë pushim, po pushim në kuptimin jo me idenë e sëmundjes, pra arratisje të vogla, lëvizje të vogla jashtë të Tiranës. Do të ishte mirë që të shkëputeshim pak dhe kjo gjë do t'i ndihmonte shumë për të rikuperuar dhe për të ardhur në normalitet. Se kemi nevojë për një normalitet të thjeshtëzuar. Kështu që ata që kanë mundësi do të arrijnë para datës 19. Ata që nuk kanë mundësi do mund të riorganizojnë agjendën përsëri 19 me 21 të qershorit. Pra, ata që i kanë planifikuar për pjesën e parë të qershorit do të shkojnë siç i kanë menduar, ndërsa të tjerët do të bëjnë një riorganizim tjetër. Të vockël, po do ta bëjmë. Vim tek Dashi, të cilët për sa i përket muajit, presin ardhjen e Marsit në fund të muajit. Në datën 29, planeti punës dhe i veprimit do të vijë tek ata. Kështu që lëvizjet konkrete, iniciativat e mëdha, iniciativat e rëndësishme do të jenë në vit të parë, do të jenë të prekshme prej tyre dhe do të zbatohen në të përditshmen e tyre
mbas datës 29 të qershorit flas. Gjatë gjithë verës do të qëndroj gjatë në fakt marsi, aty do të qëndroj duke u kthyer dhe në lëvizje në të kundërt, pra do të marri drejt fundit të vitit. Ajo çfarë duhet të them me këtë gjë është që në këto momente do të duhet të vazhdojnë të flasin, të sqarojnë, të vendosen pikat mbi i në bashkëpunime që kanë projektuar për të nisur, apo dhe në punët konkrete, iniciativat personale që nuk do të jenë të pakta në fakt, sepse kjo periudhë do të shënoj fillimin apo zhvillimin e ideve personale, iniciativat personale. Pjesa më e madhe e Dashit do të dali fitimtar në fakt nga kjo periudhë, ndërsa pjesa tjetër, ata që s'kan projektuar iniciativa personale, do të kenë luhatje të humorit. Pra ka momente që ndihen mirë dhe që e kontrollojnë situatën, ka momente që do të ndihen disforik dhe jo shumë të lehtë në komunikim me të tjerët, sidomos nga data 19 deri në datën 23. Eklipsi Diellit pikërisht këtu do të indikoj tek mënyras apo lehtësia apo vështirësia që do të nxjerrin në sipërfaqe në të kuptuarit e të tjerëve. Kjo mund të vijë sepse kanë vështirësi të fokusohen tek të tjerët, pra kanë një tendencë për të qenë të përqendruar tek vetja. Pra aftësia e të dëgjuarit në pjesën në datës 20 do të jetë pak e kufizuar, jo për shkaqe fiziku, po për shkaqe mendimi dhe për mënyrën se si do të funksionojnë me gjërat e tyre. Do të rezultojë shuma totale një muaj e sigurt produktiv, një muaj i cili do të sjellë zhvillime, pavarësisht atyre mos interpretimit drejt të gjërave që mund të thuhen rreth e qark. Vim tek demat. Një muaj në fakt që do të ketë, nëse për të gjithë unë thash që agjenda ndihmon, për demat do ta kenë të paksa të vështirë për të qëndruar besnik në agjendën e tyre. Ka surpriza, te shumë prej tyre do të jenë shumë pozitive. Të vetmi që do të kenë pak devijim tek pjesa e programit të tyre duke u dashur që të rikuperojnë dhe të rregullojnë do të jenë të lindurit në ditët e para të shenjës dhe në përgjithësi eklipset në të dy eklipse do të ndikojnë tek të lindurit në ditët e para të çdo shenje në fakt. Kështu që ditët e para të lindurit në ditët e para të shenjës së demit do të duhet të mos e besojnë shumë agjendën e tyre, të mos mbështeten shumë ose të mos mërziten nëse agjenda e tyre do të ketë devijime ose vonesa në çështje që përkasin ekonomisë apo këmbimeve. Është vetmja disfori që do të sjellë qershori të paktën deri po flas për nga data 5 deri në datën 21. Ndërkohë, edhe me pjesën emocionale ose me pjesën e jetës personale do të vazhdoj të ketë pikpyetje, por jam e sigurt që mbyllja e muajit do të jetë jashtëzakonisht shumë i mbar. Si në ata që janë në raport, por edhe ata që janë në kërkim të një diçkaje ndryshe apo të re. Ndërsa për sa i përket periudhës, duke qenë që Urani është tek ata, është ndër planetet që do vazhdoj lëvizje në të drejtë edhe gjatë muajit qershor, lëvizja në të kundërt do ta fillojë në korrik, por për qershorin që do ta kenë Uranin në të drejtë, atë idenë e ndryshimeve brenda strukturës apo ndryshime të mëdha, që unë e kam thënë shpesh për demat, mos ka ardhur momenti që të mos ta shtyjnë më për ta projektuar në mendje qoftë, por duhet ta pranojnë si fakt. Pra pavarësisht se sa miqësor janë me ndryshimet apo jo miqësor, do të duhet të fillojnë ta pranojnë dhe të kthehen shumë miqësor me idenë e ristrukturimit të çështjeve të mëdha, të rëndësishme të karrierës së tyre. Kështu që të guximshmit ose ata që kanë ndryshojnë situatën lehtësisht apo që mund të kalojnë lehtësisht në një situatë ndryshe, do të dalin dhe fituesit e kësaj periudhe. Shuma totale e muajit rezulton e mirë, jo e keqja. Vim tek binjakët, të cilët dy janë çështje për të cilët do të duhet të zgjidhin. E para, çështjet bankare, sidomos në periudhën e eklipsit të diellit, do të jetë domosdoshmëri apo detyrimi i pashpangshëm, kështu që do të ishte mirë atë agjendë që thash nga sot deri 21 për të rregulluar lëvizjet bankare, ata prej binjakëve të cilët kanë detyrime bankare, do të ishte mirë që ta projektonin në agjendën e tyre për të rregulluar, për të diskutuar, për të riorganizuar në fazën e parë të muajit qershor. Ndërsa pjesa tjetër, çështje të jetës personale, sepse duke qenë që Venusi është tek ata në të kundërt, në fakt do të vazhdojë të jetë te binjakët deri në fundin e korrikut,
Dhe gjithashtu eklipsi hëna do të jetë në eklips në datën 5 ballë për ballë tyre, pra është një bosh që i prek ata drejt për drejt, ka të bëjë me mënyrë me grindjet apo pikpyetjet apo pa kënaqësitë më saktë do të jetë në pjesën më të madhe, sidomos të lindurit në ditët e para në raportet në çift, do të jetë nga çështjet që do të impenjojnë të ulin tonacionet, se nëse nuk i janë mirë ose nëse nuk i kanë pasur mundësinë që të marrin iniciativat e tyre, do t'u jepet mundësia shumë shpejt. Marsi tek Dashi ndihmon shumë më tepër se sa marsi te binjakët për të nisur konkretisht, se sa marsi te peshqit do thosha, sepse marsi te peshqit deri në datën 29 u jep ide. Por nuk duket se kur i lën vend, pra, ideja është shumë e bukur, është shumë kreative, por ec përpara. Jo, është një hap para, dy hap mbrapa, një hap para, dy hap mbrapa, dhe nuk është i prekshëm si rezultat. Ndërkohë që kur të vej Dashi, të vej te Dashi, Marsi, është në familjen e vet, në shtëpinë e vet, iniciativat bëhen të prekshme, jepësh përblen, kështu që ta mendojnë ose ta projektojnë faktori kohë, pak më kështu të stërgjatër, pak më të gjatë. Kështu që ata që respektojnë faktorin kohë, do të jenë edhe të lumturit e binjakëve në këtë periudhë. Sido që të jetë binjakët, pavarësisht disforisë së yjeve, nuk preken për gjëra të mëdha, nuk do preken për çështje të rëndësishme. Pra çfarë kanë pasur vështirësi për të përballur në një formë apo në një formë tjetër, e kanë parë dhe e kanë riorganizuar dhe e kanë prekur për 3 vjeçarin që kaluan, sepse pavarësisht se Saturni në këto momente që flasim është diku në 1 gradë e disa minuta tek ujorët, në momentin që futet tek bricjapët vendos pikat mbi i në çfarëdo lloj çështje që ata kanë pasur. Kështu që të reja nuk do kenë. Edhe pse jam e sigurt që pjesa më e madhe i ka lënë në të kaluarën, i ka mbyllur që në mars çështjet e rëndësishme të vështira. Kështu që pavarësisht se në të folur do vazhdoj të dukem sikur jam disforike për binjakët, por është thjesht çështje humori, asnjë gjë më shumë se sa kaq. Vim te Gaforrja, të cilët eklipsi diellit në datën 21 dhjetor tek ata, kanë Mërkurin me vete gjithë muajin Qershor dhe pothuajse gjithë korrikun, do të vi dhe Venusi në fundin e korrikut, por kjo në fund korrikut fillim të gushtit, por kjo do të bëjë që pavarësisht seriozitetit të menduarit, takimeve të shumta që do të kenë në mendje, diskutimeve të shumta që do të bëjnë realisht, do të duhet në fazën e parë deri në datën 19 të diskutojnë çfarë është e qartë, çfarë është e prekshme dhe çfarë është praktike. Kanë një tendencë për të qenë më emotiv se ç'duhet dhe me Mërkurin në të kundërt kësaj radhe do të kenë një tendencë jo fort të komode për të nxjerrë sekretet e tyre, për të nxjerrë mendimet e thella të tyre, për të nxjerrë emocionet e thella apo planet e fshehta të tyre. Ata që e kontrollojnë do bëjnë shumë mirë. Dhe rezultati ose ajo në fund që do të vi me zhvillime që do të kenë mundësi të atyre çfarë kanë në mendje, do të jenë jashtëzakonisht shumë pozitive, shumë frutëdhënëse dhe jashtëzakonisht shumë do t'i bëjnë që të ndihen shumë lart dhe është momenti më produktiv i Gaforrës për vitin në korrik. Për të tjerët do të duhet që të rimendojnë, të riorganizojnë dhe të zgjidhin çështjet apo përplasjet që mund të sjellin ndarja e këtyre sekreteve. Do me thonë të tregohemi të fortë të ruajmë sekretet tona. Është çike vështirë se nga njëra anë marsi tek Dashi do japi atë impulsivitetin fëminor, pastërtinë fëminore, atë pjesën që ju keni në shpirt, ata fëmijët që duan të gëzojnë, i gëzojnë ngjyrave, i gëzojnë verës dhe i thonë lehtësisht. Nga ana tjetër keni edhe një Mërkur në të kundërt që do të që ju shtrëngon që thotë mos e thuaj. Dhe kjo pjesa ta them, mos ta them, mos ta them, nuk është se ju shkon. Ju siç e ndjeni do ta Po, direkt. Por kjo nuk është favorin tuaj tani, kështu që si do t'ja bëjmë? Do mundohemi me tërë forcat e mundshme. 3 herë frymarrje para se t'i ndanim. Dhe ajo do t'ju ndihmoj shumë që realisht të arrini të keni një kontroll mbi gjërat tuaja. Kjo e thënë ndryshe do të thotë që muaji Qershor për ju do një formë serioziteti, pak disi të tërhequr nga pjesa e diskutimeve të rëndësishme tuaja personalet, por pa asnjë lloj problematike reale në përplasje apo në çështje me të tjerët, pavarësisht se keni eklipsin e diellit, ndërsa eklipset e korrikut do të ndodhin eksaktësisht në boshtin Gaforre Bricjap dhe Saturni kthehet tek Bricjapi ballë jush. Kështu që planetet do t'i kenë syt nga ju, shpesh do të drejtohen prej jush, por dhe disa për rikuperime, dhe disa për rivendosje, dhe disa tjerë për rikorrigjime, pra është për t'ju ndihmuar në fakt dhe jo për t'ju penguar kjo hyrja e fortë e energjisë planetare.
Vim tek luanët, të cilët për sa i përket muajit qershor, janë dy çështjet. E para, riorganizim të çështjeve të punës dhe të karrierës duke marrë seriozisht. Saturni do qëndroj shumë pak akoma tek ujorët, i bie rreth një muaj në fakt, sepse eksaktësisht kthehet, futet e Bricjapët në datën 29, kështu që do të kthehet e Bricjapët përsëri duke risjell dhe një herë ato problemet që kanë pasur në fundin e dimrit, që kanë pasur vjet në dhjetor, që kanë pasur vjet në shtator, që për ata të cilët nuk i kanë zgjidhur. Pra, në periudhën e shtatorit vjet, periudhën e dhjetorit vjet dhe të janarit, kanë pasur dy çështje, para riorganizime të punës, e dyta çështje të bezdishme me fizikun e tyre, por realisht të bezdishme, jo të mëdhaja, të cilat përsëri do të rikthehen për riorganizim dhe për të zgjidhur, sepse pavarësisht se mund të jetë çështje. Për shembull, po marr, është problematike tensionit që është duket sikur nuk është i qëndrueshme apo nuk e ndryshon, mund të vinë nga arsye shumë të thjeshta, se mund ta kenë tepruar me brumrat apo me kriprat. Kështu që vim për të korrigjuar këtë pjesë. Pra, shiko kujtohu, hiqe largoje pa kripën se cil të problem. Pra, vim për korrigjime. Që do të thotë edhe një herë, riorganizimi është i pashmangshëm i punës së tyre, me shpërblime goxha të mira 21 deri drejt fundit. Ardhja e Marsit e Dashi do të ndihmojë shumë për zhvillime të rëndësishme për ata që duan zhvillime të rëndësishme profesionale, dhe në korrik do t'i bëjë që të jenë protagonist në pjesë të iniciativave apo të statusit apo të emrit të tyre, dhe ata që merren me korrigjimin e shëndetit tani të ushqimit apo të gjërave të vogla që lidhen me fizikun e vet, nuk do të kenë çështje. Për të tjerët do detyrohen, po prap ngelen në kuadrin e shqetësimeve të vogla. Vim tek virgjëreshat, të cilët për sa i përket muajit, janë raportet njerëzore, ato që do të bëjnë rivendosje me Mërkurin në të kundërt, nga data 19 e qershorit deri në datën 12 të korrikut. Pra edhe një herë ridiskutime, rikoperime, rivendosje, risqarime, rivendosje mendimesh. Pra, është raportet njerëzore, burimet njerëzore, ata që do të jenë çështja kryesore ose ajo që do të jetë kryefjala këtë muaj. Ndërsa për sa i përket produktivitetit, punës, ekonomisë apo xhepit të tyre, duket sikur nuk është se preken drejt për drejt, ndërkohë që disa do të fillojnë, do të kenë një mënyrë pavarësisht vonesave apo korrigjimeve të datave apo të strukturave të vogla në datës 19 me 25 e qershorit dhe në vazhdimsi deri në datën 12 do të kenë mundësi për të marrë mbrapsht ose borxhe ose kthime ose për të kthyer apo për të patur të ardhura në xhepin e tyre që ndoshta i kanë pasur të haruara ose thjesht për të shtuar leku në xhepin e tyre. Pra kanë përmirësim konkret të xhepit nga data 24-25 deri në datën 12 të korrikut të 2020-s. Vim tek peshorja, të cilët ashtu sikurse Dashi janë boshtë, janë në të njëjtën boshtë, janë ballë për ballë, gjë që do të thotë që luhatit e humorit dhe të mënyrës se si ndihen në raportet e tyre personale është problematika e tyre, paktën për pjesën e parë. Ndërkohë, e mira, para se të them të vështirë, do them dy anë të mira. E para është disa në periudhën 19 të qershorit deri në fundin e korrikut, më saktësisht po rreth datës 22 maksimumi mundshëm i korrikut, do të kenë vendosje të forta në karrierës. Për ata që kanë çështje karriere, për ata që kanë ndërtuar një karrierë të caktuar, çështje të forta pozitive. Gjithashtu, ata që kanë çështje që përkasin pronësive apo shitjeve apo blerjeve, apo duan të shesin diçka nga çështjet, nga pronat e tyre, nuk ka periudhë më të mirë për të marrë atë çfarë presin. Pavarësisht Mërkurit në të kundërt, pavarësisht se Mërkuri në të kundërt nuk ndihmon për firmosje, por ndihmon peshoren te pjesa e lekut, te pjesa për të rregulluar apo përmirësuar apo për të zgjidhur një problem ekonomik. Kështu që mos të dëgjojnë çfarë thon për Mërkurin peshorët, që bëhet meme në rrjetet sociale gjithmonë si justifikim batutësh të Mërkuri. Ndihmon, kanë pasur çështje me ekonominë, kanë çështje me ekonominë, kështu që do duhet ta shfrytëzojnë për të zgjidhur apo për ta rregulluar. Një nga drejtimet që ndihmon është përveç se sistemit të pjesës së punës dhe sistemit të bankave, është pjesa e pronësive, kështu që të gjejnë formën se si të ndihmohen. Ndërkohë me çështjet emocionale, me çështjet pavarësisht pyetjeve, atyre kanë bërë pak veten pak detektiv, pak të marrin vesh se çfarë ka, si është partneri i tyre ose partnerja e tyre, pra u futën kështu në
pikpyetje, këtë muaj duket sikur këto pikpyetje kanë marrë përgjigjen ose u rezulton komplet ndryshe, por në kuptimin e bukur. Edhe peshorja, pavarësisht disforisë të eklipsit të hënës në datën 5, do të mbyllim mirë qershorin. Vim tek akrepat, ndoshta më të favorizuarit në fakt për muajin qershor dhe muajin korrik, do të thosha, për sa i përket edhe rezultatit edhe mënyrës. E vetmja disfori për akrepat do të jetë mungesa e ideve, që zakonisht Marsit tek peshit prodhon ide për të gjithë. Marsit e peshit është kreativ në vetvete. Për akrepat do të duhet të pyesin të tjerët, të dëgjojnë ide të tjerëve, ta marrin, ta adoptojnë me veten, ta përshtatin dhe ta zbatojnë. Pra, për ata që do të dinë të mbjedhin në kuptimin e bukur idenë, ose ta dëgjojnë, ose ta ndajnë, ose të mund të diskutojnë rreth ideve të tjerëve, do të jenë dhe më të lumturit. Ndërsa për të tjerët, pavarësisht të mënyrës se si do bashkëpunojnë me të tjerët, do të rezultojë një muaj normal. Është i privilegjuar akrepi këtë muaj në fakt, edhe për nga mosprekja e çështjeve të humorit, edhe për mosprekjen e çështjeve të rëndësishme të kohës, që është ekonomia dhe profesioni. Vim tek shigjetarët, të cilët duke qenë që eklipsi hënës ndodh në boshtin e tyre, jam e sigurt që dhe paqartësitë e ekonomisë, edhe që e dua se dua, më plotson, do të jenë pikpyetjet e kohës. Me ekonominë dhe me karrierën do të kenë zhvillime fantastike nga data 19 deri në datën 29. Do të rezultojë shumë e mirë, kështu që grindjet që do të jenë në fazën e parë për ata që do dëgjojnë ose më saktë do e dëgjojnë këtë lajm të pjesës së përmirësimit të punës, do të jenë në nivelin e ulët. Ata që do të ndjejnë pasigurinë apo do të mendojnë pasiguritë e profesionit në pjesën e parë, grindjet do të jenë më të forta, kështu që të besojnë që profesioni ka përmirësim praktik dhe të prekshëm me qëllim që të ruajnë sa të munden ekuilibrin në raportet në familjet e tyre. Vim të bricjapët, të cilët në qoftë se duan një muaj të mirë, në qoftë se duan një muaj të qetë, do të duhet të dalin nga vetja dhe të fokusohen te problematikat e të tjerëve duke nënkuptuar njerëzve që rrethojnë në familjet e tyre, duke nisur që nga bashkëshortja deri te fëmijët apo prindrit. Dy eklipset e Qershor, 21 qershorit dhe të korrikut janë në boshtin bricjap Gaforrje, kështu që nëse nuk i zgjidhin tani problemet në atë kohë, edhe pse do të kenë detyrime profesionale, do të duhet të përballen me çështje të cilat ndoshta do të surprizohen edhe nga mënyra se si do të reagojnë të tjerët, por edhe nga mënyra se si do të pozicionohen. Për pjesën e punës do të ketë edhe detyrime, edhe vrap, edhe shumë ngarkesa, por u shkon në fakt. Janë duke e shijuar të pjesën e ngarkesave profesionale. Vim tek ujorët, ashtu sikur se thash dhe për luanët, dy janë çështjet për ujorët. E para është konfuziteti që sjell ose zhgënjimi që sjell raportet me njerëzit, kjo për arsye se nuk i gjen ata në një fazë të sigurt apo në një fazë të mirë me xhepin e tyre, dhe e dyta do të duhet të jenë të kujdesshëm sepse kthimi i Neptunit në të kundërt mund të nxjerrë në sipërfaqe problematika bakteriesh, myku, virusesh, por jo virusin që dëgjojmë. Domethënë të voglat e tyre, ato thjesht si për të kompensuar atë ndryshimin. Ndërkohë, shoqëria, miqësia, çështjet e punës dhe zhvillimet e tyre e karrierës së tyre apo të xhepit të tyre priten drejt fundit, ndërkohë që është korriku, muaji që do t'i shpërblej për në çdo shqetësim që mund të kenë pasur këtë muaj. Vim dhe tek peshqit, të cilët përveç se humorit, i cili duket sikur më shumë se sa një orë nuk kontrollohet, çështjet të tjera madhore nuk do dalin. Ashtu sikur se thash, për pjesën e kredive, për pjesën e ekonomisë, ky është një muaj mirë për të marrë dhe për t'i vendosur në vit të drejtë, do të duhet të mos ta anashkalojnë në fakt, sepse vin korrik gushti dhe del si problematik pastaj. Pra, do të duhet të informohen peshqit me çështjet e ekonomisë së tyre, si dhe se si mund t'i riorganizojnë, e para dhe e dyta me çështjet që përkasin profesionit. Me Marsin tek vetja, dëshira është e madhe, mundësia apo ajo pjesa e lëvizjes së këmbëve nuk është shumë e madhe, ndërkohë që me Marsin te Dashi, pavarësisht se është në një familje totalisht ndryshe për ata, jam e sigurt që zhvillimet e punës do të jenë shumë të rëndësishme. Kështu gjëra të vogla me fizikun e tyre, po aksidentalisht do të duhet të jenë shumë pak të kujdesshëm kur të kthehet Mërkuri në të kundërt. Alkool dhe timon me Mërkur në të kundërt për peshqit nuk shkon fare. Edhe një herë, se u dëgjua pak disforik si muaj. Është çështje jemi duke menduar që kaluam një periudhë me çështje të mëdha të vështira që nuk i zgjidhshim dhe nuk ishim individuale, këto çështjet e vogla mund të dëgjohen pak sikur
kur janë më shumë gri, por janë shumë të thjeshta për të zgjidhur. Është çështje tolerancë, është çështje perceptimi, është çështje mënyrën se si importohemi apo pozicionohemi në raport me të tjerët. Gjithmonë i kemi mundësinë që të shkruhemi nga ana e tyre që fiton. Përgjithsisht, ajo që dëgjuam ishte riorganizim bankash, fiziku dhe planesh. Pra, puna do të duhet ngelet prioritet, do më thënë, si do që ti them, si do që ti të përpiqem që të gjeja në mirë, është një momenti i ekonomisë, pra duhet menaxhuar ky muaj, por që nuk e di në fakt për korrikun do flasim, po menaxhuar ky muaj shumë mirë, do të jemi shumë mirë me xhepin korrigusht. Qose ky muaj nuk menaxhohet mirë, do jemi pak disforik me keshin në fakt korrigusht. Kështu që varet se si do ta trajtojmë lekun në këtë periudhë. Kjo periudhë është shumë e rëndësishme pas gjithë kësaj pauze dhe gjërash të ndryshme që ndodhen në muajt kaluar. Tani duhet të rimarim veten, themelet individuale. Individ të fuqishëm bëjnë shoqëri të fuqishme. E vërtet, super. Kjo ishte shumë e bukur. Meri, shumë faleminderit për të gjithë parashikimin e yjeve që bëm për këtë muaj. Kryefjalë ishte kjo që riorganizim. Kështu që të kujdesemi për veten tonë. Pikërisht. Faleminderit shumë.